të nderuar shikues, mirëmbrëma. Do të jemi bashkë me edicionin qendror të lajmeve këtu në kanalin 7, por më tepër do të ndiqni. Edi Rama bën thirrje për lirimin e tre policëve të rrëmbyer nga serbët, paralajmëron presidentin Vučić me ngrirje të marrëdhënieve mes dy vendeve. Alqi Blaku sulmon prokurorin pas ndryshimit të akuzës që rëndon pozitën e tij në çështjen e incineratorëve, është çakmarrje personale. 200 hektarë është sipërfaqja e parashikuar për kultivimin e kanabisit për qëllime mjekësore, subjektet licencohen për një periudhë 15 vjeçare. Vjojmë më gjërësisht, ndërsa situata në veri të Kosovës vjon të mbetet pas zgjidhje, kryeministri Rama paralajmëroi Serbinë me ngrirje të marrëdhënieve nëse nuk lirohen tre policët. Por Rama i bën thirrje edhe Albin Kurti të dalë nga vetizolimi dhe të mos e humbë veriun që mund të kalojë në duart e kforit. Kryeministri Edi Rama i kërkon drejt për drejt presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić të liroj tre policët e rrëmbyer kosovar. Prej 5 ditësh ata janë të arrestuar dhe në burg në Serbi. Mbajtja e tyre e pa drejt shkruan në Twitter Edi Rama do të përcaktoj marrëdhëniet mes dy vendeve në ditët në vijim duke paralajmëruar një ngrirje të tyre. Sa më shumë mbahen në Serbi këta tre burra që edhe sikur ta kenë shkelur vijën e kufirit, s'kan kryer asnjë krim, aq më pak do të jetë mundur që marrëdhëniet tona bilaterale të mos bëjnë shumë hapa mbrapa. Kjo do të jetë java e rikthimit të akullit mes nesh nëse ata nuk lirohen. Në Twitter Edi Rama i kërkon Albin Kurti të mos rrezikoj kthimin e veriut të Kosovës në një republikë të kforit. Albin, dil nga guacka e vetizolimit dhe mos e humb veriun duke parë kudo armiqet rrethar. Koha është tani dhe po fluturon. Përndryshe, lam të mirë për kush e di sa kohë edhe kontrollit formal të shtetit mbi krejt territorin dhe ta gëzojmë një republikë të kforit në veriun e Kosovës. Shtensionimi situatës me largimin nga godina të kryetarëve të zgjedhur të komunave është hapi që Edi Rama i thot Albin Kurti të marrë në të mirë të Kosovës. Nëse deeskalimi nuk ndodh, e humbura e madhe do të jetë Kosova, sepse Serbia mbase nuk jeton dot pa u riizoluar. Druaj shumë se sa më shumë Albini këmbgul në të tijën kundër aleatëve, aq më shumë situata mund të agravohet duke rikthyer kforin në krye të punës. Një misioni i Fondit Monetar Ndërkombëtar ndodhet në Tiranë dhe po kryen takime me përfaqësues të institucioneve publike. Misioni kryesohet nga zonja Anke Weber dhe ka në fokus analizën e zhvillimeve ekonomike. Në takimin me ministren e financave Delina Ibrahimaj, temat e bisedës ishin politikat fiskale dhe ato buxhetore, masat që duhet merren për reduktimin e borxhit publik, si edhe trajtimi i rreziqeve fiskale. Pjesë e bisedimeve ka qenë edhe reforma e pagave, si dhe gjetja e burimit të fondeve për realizimin e kësaj nisme. Në ditët në vijim, pritet që FMN të dalë me një qëndrim lidhur me sugjerimet që ajo ka ndaj qeverisë në funksion të shmangjes së rreziqeve ekonomike dhe rritjes së të ardhurave buxhetore. 200 hektar tokë në të gjithë vendin në sipërfaqe e planifikuar për kultivimin e kanabis sativës. Projekt ligji që ka marrë tashmë firmën e qeverisë parashikon që subjektet të cilat do të kultivojnë bimën narkotike për qëllime mjekësore do të licencohen për një periudhë 15 vjeçare. Pas shumë pikpyetjesh nga ekspertët dhe kundërshtimesh nga Bashkimi Evropian lidhur me monitorimin e procesit, qeveria i hapi rrugën portit, prodhimit dhe eksportit të kanabisit për qëllime mjekësore. Projekt ligj miratuar nga Këshilli i Ministrave parashikon që në total do të jenë 200 hektar tokë në rang kombëtar që mund të kultivohen me bim narkotike, ndërsa i gjithë procesi do të mbikëqyret nga Agjencia Kombëtare e Kanabisit. Por kush do të ketë drejtën e ushtrimit të këtij aktiviteti? Licenca do të jepet për një periudhë 15 vjeçare. Kriteri për ta përfituar është që një nga aksionerët duhet ketë të paktën 5 vite eksperiencë në këtë veprimtari në një nga vendet e organizatës për bashkëpunim ekonomik dhe zhvillim OECD. Nisma e qeverisë parashikon dhe penalitete që nisin nga 500.000 deri në 5 milion lek nëse nuk zbatohen rregullat e sigurisë. Pika më e dobët mbetet mbi qyrja e territorit, por rregullat për këtë proces do të miratohen pasi ligjit të marrë vulën e parlamentit. Nisma për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore është kundërshtuar nga Bashkimi Evropian së bashku edhe me Amnistin, si dhe nismën e pasaportave të arta.
janë projekt ligje që kanë përfshirë në debate ekspert lidhur me përfitimet apo dëmet që mund të psoj ekonomia. Ndryshimi i akuzës për Elçi Blakon që rëndon pozitën e tij në lidhje me inceneratorët është quajtur nga ky fundit një hakmarrje e prokurorit. Gjatë seancës gjyqësore Blako lajmëroi se do të ankohet deri në gjykatën e Strasburgut. Ish numri 2 Ministrisë Mjedisit Elçi Blako, pas kërkesës së prokurorit të posaçëm Dritan Prenci për të ndryshuar akuzën ndaj tij, mori në dorë mbrojtjen e vetes duke e konsideruar rikualifikimin e veprës penale si hakmarrje. Vetëm një prokurori SPAK thot që kam shpërdoruar detyrën pa gjetur një moment eksakt se kur. Një agjend e mirë organizuar e akmarjes personale e prokurorit ndaj meje. Rekomandimet e Komisionit të Venecias tregojnë qartësisht se kush është funksionari lart publik apo shtetëror, si edhe qartësisht se kush është si edhe kushtetuta. E ftova prokurori në seancën paraprake të citonte një ligj të vetëm se ku bazohet dhe nuk dha sqarime sepse diçka e tillë nuk ekziston. Blako arsyetoi se në këto kushte, prokurori mund të ngrejë çfarëdo lloj akuze. Është njësoj si gjykata të çojë për gjykim çështjen me akuzën shpërdorim detyre, ndërsa në konkluzionet përfundimtare prokuroria të ngrejë akuzën vrasje me paramendim. Është haptazi shpërdorim i prokurorit me qëllim hakmarrjen personale, një atentat ndaj gjykatës paraprake. Një shkelje e tillë jo vetëm do të ankimohet në KLP, por deri në Strasburg. Ndërsa biznesmeni Arben Dervishaj, duke ju referuar organit të akuzës së përfaqësuar nga Dritan Prenci, hoqi një paralele me librin Ushtari i Mirë Zhveg, pasi SPAK i kërkoi gjykatës edhe për Dervishajn rikualifikimin e veprës penale nga korrupsioni funksionarëve të lartë shtetëror në korrupsion në sektorin privat. SPAK vepron si Zhvegu, ç'më duhet mua se ç'bëj unë. Brenda 8 muajve SPAK më ka mbyllur në qeli, ndonë se jam jo mirë me shëndet. Prokurori më ka vendosur në kushte ekstreme të tjetuarit. Nuk jam unë që kam shpërdoruar detyrën, por prokurori është ai që ka thyer kushtetutën duke tejkaluar rolin e tij. Një javë më parë, prokurori i posaçëm Dritan Prenci a shpërsoi dënimin e ish deputetit socialist Elçi Blako, duke i rikthyer akuzës fillestare që rëndonte mbi të, asaj të korrupsionit në cilësinë e funksionarit të lartë shtetëror, si numri 2 i Ministrisë së Mjedisit, duke i kërkuar gjykatës ta dënojë me 7 vjet heqje lirie. E ndërsa për Lefter Kokën, SPA kërkoi që të dënohet me 10 vjet burgim. Minimumi etik në Shqipëri sipas Sali Berishës duhet të jetë 200 euro dhe ai duhet miratohet sa më parë në parlament. Propozitën nga kjo pagesë do të përfitojnë 10 tramira pensionistë si edhe të gjitha familjet e varfra. Opozita kërkoi sot nga parlamenti miratimin e ligjit për minimumin jetik, i cili sipas Partisë Demokratike është i nevojshëm për të shpëtuar nga varfëria 1.3 milion qytetarë shqiptar. Në një konferencë për gazetarët, lideri i opozitës Sali Berisha, së bashku me ekipin e ekonomistëve, shpjegoi se për të përballuar nevojat minimale, një qytetar në vendin tonë ka nevojë për 200 euro në muaj. Shqipëria është një vend që i vetëm që nuk garanton qytetarëve vetë nuk i mbron ata me një minimum jetik me të cilin ata mund të blejnë ushqime dhe përveç ushqimeve pak më shumë se gjysma e tarëve duhet të mbeten për plotësimin e nevojave të tjera. Berisha shpjegoi se nga pagesa prej 200 euro shpërfitojnë së pari pensionistët, të cilët në masën 80% marrin më pak se minimumi jetik. Përfitojnë të gjithë familjet në ndihmë ekonomike të cilët marrin një mbështetje qesharake, maksimumi 8.000 lekë. Duhet përfitojnë studentët. Lideri i opozitës shpjegoi se Shqipëria e ka mundësitë ekonomike për të përballuar vendosjen e minimumit jetik nëse luftohet korrupsioni. Kontrolli i lartë i shtetit ka gjetë se në 9 muaj qeveria ka abuzuar, ka vjedhur dhe shpërdoruar 122 miliard lekë. Sa është fondi i pagave në Republikën e Shqipërisë? Fondi i pagave në Mosgaboj është 97 miliard lekë. Pra, vjedhet 130% fondi i pagave. Deputetët e opozitës depozituan pak ditë më parë në parlament një projekt ligj për vendosjen e minimumit jetik. E duke u bazuar në një studim të avokatit të popullit, sipas demokratëve ky minimum duhet të jetë në vlerën 200 euro në muaj.
Për domosdoshmërinë e miratimit të këtij ligji, demokratët kanë sjellë si argument shifrat e Eurostat, i cili rendis Shqipërinë me nivelin më të lartë të varfërisë në rajon me 46% të popullsisë që jeton në kushte varfërie. Kriza në Partinë Demokratike Zyrtare sa vjen e thellohet. 17 deputet të kryesuar nga Gazmend Bardhi nuk do të marrin pjesë nesër në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, ndërkohë ata thonë se takimi është në shkelje të statutit dhe i shërben interesave personale të atyre që duan të kontrollojnë Partinë Demokratike. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi së bashku me 16 deputet Partisë Demokratike do ta bojkotojnë nesër mbledhjen e Këshillit Kombëtar. Pas mbledhjes e grupit parlamentar, Bardhi deklaroi se ky forum po mbledhet në kundërshtim me statutin, ndaj ata nuk do e njohin. 17 anëtar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike vendosën mos pjesëmarrjen në mbledhjen e nesërme të organizuar në kundërshtim flagrant me statutin e partisë. Ne kemi kërkuar dhe luftuar që PD të shndërrohet nga një parti individi në një forcë politike reale. Statuti i PD-së e rregullore e Këshillit japin të drejtë sekretarit përgjithshëm të bëjë njoftimin, organizimin dhe drejtimin e mbledhjes së Këshillit Kombëtar. Ndërkohë që kryesia ka shmangur Gazmend Bardhin duke ia caktuar këtë detyrë anëtarëve të tjerë, e duke i hequr kështu çdo mundësi grupit të deputetëve të verifikojnë anëtarët e Këshillit dhe pjesëmarrjen në mbledhjen e nesërme. Kur vet heq dhe shton lista, vet voton, vet numëron, kjo është një histori e shëmtuar, e palishme, antistatutore, që nuk duhet të përsëritet më kurrë në Partinë Demokratike të Shqipërisë. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi akuzoi se po shkelet statuti e po përçahet Partia Demokratike për hir të interesave personale të disa politikanëve. Një proces i cili nuk ndjek rregullat e statutit, që siguron bashkëtesën në parti, pa diskutim që është interes personal i një apo më shumë individëve. Edhe pse sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi nuk përmendi emra, kandidati kryesor në garën për kryetarin e Partisë Demokratike është Lulzim Basha. Rikthimi i tij në skenën politike është bërë shkak për një çarje të re brenda grupimit që mban logon e PD-s. Nga njëra anë është rreshtuar Gazmend Bardhi, Jorida Tabaku e shumica e deputetëve demokrat, të cilët kërkojnë më shumë kohë për zgjedhjen e drejtuesit të Partisë Demokratike. Nga ana tjetër është rreshtuar shumica e anëtarëve të kryesisë, mes të cilëve politikanë të njohur si mbështetës të Lulzim Bashës, që tashmë e kanë vendosur që zgjedhjet për kryetarin e PD-s do të mbahen në 29 korrik. Për këtë qëllim mbledhet nesër edhe Këshilli Kombëtar, ndërkohë që po nesër Lulzim Basha pritet të zyrtarizojë kandidaturën për drejtimin e Partisë Demokratike. Por partia të cilës do t'i kërkojë votën Lulzim Basha në 29 korrik, duke se po bëhet gjithnjë më e vogël. Deri tani 17 deputet janë arrestuar kundër procesit për zgjedhjen e Bashës në kryet Partisë Demokratike. Ndërkohë që prej një viti e gjysmë, shumica e demokratëve janë larguar, duke zgjedhur si kryetar liderin historik Sali Berisha. Këshilli Bashkiak i Shkodrës është konstituuar këtë të hënë duke kaluar për herë të parë qytetin në ndrejtimin e socialistëve. Ky proces po vijon edhe tek bashkitë e tjera, por do të shtyhet në Rogozhin dhe Kukës ku priten zgjedhje të reja. Pasi tha një Sali Berishës dhe Ilirmetës, nga sot dhe për herë të parë që pas rrëzimit të komunizmit, Shkodra do të drejtohet nga socialisti Benet Beci. Betohen. Për ne, Shkodra është e parë. Për 4 vitet arshme, Partia Socialiste do të udhëjë Shkodrën jo vetëm me të parin e qytetit, por edhe në Këshillin Bashkiak. Zgjedhjet e majit i dhanë statusin e forcës së parë politike edhe në qeverinë vendore. Nëse Këshillat Bashkiak dhe Kryebashkiakët e zgjedhur nga vota e 14 majit, në më të shumtën e tyre do të nisin punën deri në fund të qershorit, për Rogozhinën, Kukësin dhe Imarën do të vënoj. Për të dytën herë zgjedhësit e Rogozhinës dhe Kukësit do të votojnë vetëm për kryetarët e bashkive. Në bashkinë e vogël të qarkut Tiranë kandidatët në garë nuk ndryshojnë. Edison Memolla nga PS dhe Shkëlqim Hoxha nga koalicioni Bashk Fitojmë do të kërkojnë fitoren për herë të dytë pasi kolegji zgjedhor vendosi ripërsëritje të zgjedhjeve për shkak të parregullsive në procesin e 14 majit. Pas shkarkimit të kryetarit të zgjedhur Safet Gjici, socialistët do të duhet të gjejnë një kandidat apo kandidate të re për bashkinë e Kukësit. Po aq pritet të shihet nëse Bashk Fitojmë do të rigaroj me humbësin e 14 majit Admir Sinamati apo me një emër të ri. Pra e shkosa opozita pretendon se zgjedhjet ja vodhën dhe nuk i humbën. Në udhëkryq mbetet fati Fredi Belerit, i arrestuar dhe në burg që ai të marrë drejtimin e bashkisë Simar, i duhet të dalë përkohësisht nga burgu. Në të gjitha rastet që parashikon ligji për vetë qeverisin vendore, kandidatit e opozitës i duhet të jetë fizikisht në mjediset e bashkisë për të kryer betimin, qoftë para Këshillit Bashkiak, qoftë në ceremoninë e posaçme që thërret prefekti.
Pas shkarkimit të kryebashkiakut të Kuksit dhe ripërsëritjes së votimeve në Rrogozhin, pritet të vendoset data e zgjedhjeve dhe nëse ato do të kryhen në të njëjtën ditë. Pra e shkosa presidenti përcakton datën për Kuksin dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për Rrogozhinën. Nxënësit në të gjithë vendin dhanë këtë të hënë provimin e lëndës me zgjedhje, që është edhe i fundit i maturës shtetërore. Teza është vlerësuar me një vështirësi mesatare, ndërsa gjatë testimit nuk ka patur asnjë problem. Lënda me zgjedhje ishte e fundit në kuadër të provimeve kombëtare të maturës shtetërore. Rreth 30.000 maturantë testuan një orit e tyre për 2 ore 30 minuta në kushte më të repta të mbikëqyrjes, ndërsa këtë vit munguan debatet mbi vështirësinë e tezës. Qytetari psikologji, provimi ishte i nivelit mesatar, të shkoj shumë mirë. Jo shumë i vështirë, ishte për nivel mesatar. Kishte edhe ato disa ushtrime pak për nivel të lartë, por që në përgjithësi mirë ishte. Ishte nivel, do më thonë kishte nivel, po besoj mesatar, ata që kanë zgjedhur, besoj kanë dalë mirë. Kishte edhe ushtrime që kërkonin nivel të lartë, po besoj se dolë mirë. Maturantët shprehen se në tërsi, procesi i zhvillimit të provimeve ka qenë i qetë, ndërsa tezat sipas tyre janë hartuar në përputhje me programin e shtjelluar gjatë viteve mësimore. Fa gjithçka ka qenë shumë sipas standardeve, domethënë nuk e prisja kështu, mendoj që do ishte pak më të mëshme, domethënë provimet e maturës, po jo, përgjithsisht ishte e mirë, gjithçka ishte në rregull. Themi të drejtën, kanë qenë mesatar, nuk kam pasur as ankesa për të them për vështirësinë. Deri më tani janë bërë të ditura rezultatet e gjuhës së huaj si dhe gjuhës shqipe e letërsisë. Pasi të publikohen notat për të gjitha provimet e dhëna, nxënësit kanë të drejtë të kërkojnë në rikorrigjimin e tezës. Ankesat fillimisht do të shqyrtohen nga një komision brenda shkollës përpara se të dorëzohen pranë qendrës së shërbimeve arsimore. Orkestra Filharmonike e Beogradit do të jetë këtë javë në Tiranë për të dhënë një shfaqje në Teatrin e Operas dhe Baletit. Shfaqja vjen në kuadër të Ballkanit të Hapur në drejtimin e dirigjentit të njohur Zubin Mehta. Dirigjenti me famë botërore Zubin Mehta do të interpretoj për herë të parë në skenën e Teatrit të Operës dhe Baletit së bashku me Orkestrën Filharmonike të Beogradit. Koncerti do të mbahet në datë 22 qershor dhe vjen në kuadër të Ballkanit të Hapur, si dhe lidhet me festimet e 100 vjetorit të Orkestrës së Beogradit, e cila ka nisur një tur në vendet ballkanike. Është fat nder për artin shqiptar që ai vjen dhe troket në dyert tona për publikun ton. Dua t'i them publikut që nuk besoj se do ketë një herë të dytë për të cilën maestro mund të trokas dhe njëherë për Ballkanet. Koncertin e parë ka në Beograd, koncertin e dytë vjen në Tiranë dhe të tretin e mbyll në Shkup. Për dirigjimin e tij në shumë prej skenave më të mëdha operistike, 87 vjeçari Zubin Mehta vjen në Shqipëri për të bërë publikun të përjetoj disa prej momenteve të dirigjimit të tij në një pjesë të kryeveprave botërore si Simfonia nr. 7 e Beethovenit e të tjerë. Koncerti do jetë Simfonia nr. 7 e Beethovenit, e shikoj që ai është duke dirigjuar shumë, dhe Simfoninë Fantastike të Berliozit, e cila është një nga simfonitë, mund të themi, më të bukura me efikasitet për publikun. Tregon aftësin, kapacitetin e gjithë solistëve që ka orkestra, sidomos frymorëve. Ky koncert historik po mbahet në një moment kur situata në veri të Kosovës është të trazuar, por që për drejtoreshën e teatrit kombëtar, qëllimi i vetëm i këtij organizimi është të bashkimi i kulturave përmes artit, dhe ky koncert ishte pjesë e kalendarit artistik muaj më parë. Është me vërtet një rast që nuk mund ta lidhim me episodet e disa mendjeve të shkurtra, po duhet ta lidhim me vizionin e asaj që unë them gjithmonë, nuk ka kufin. Po ta lidhni me episode jo të bukura, plus edhe nga ana shpirtërore, po edhe nga ana identitetit social, dhe prandaj them që është një vizion, vizioni kulturor, vizioni artistik tregon akoma sot në 2023-shin pa çka historisë, që është e vetmja gjuhë që nuk prek asnjë lloj pasaporte dhe asnjë lloj kufite. Zubin Mehta është dirigjent me origjinë indiane i muzikës klasike perëndimore. Karriera e tij muzikore ka nisur që në moshën 21 vjeçare, kur drejtoi Filharmoninë Mbretërore të Liverpoolit. Ai gjithashtu u bë dirigjenti më i ri që ka drejtuar ndonjëherë orkestër filharmonike në Amerikën e Veriut.
Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.